Forcat speciale të FNSH dhe RNA-s kanë sparkuar mëngjesin e të hënës në shtëpinë Vis Martinat në fushkuqe të Kurbinit. Ervis Martina e rezulton i zhdukur prej 5 muajsh dhe ende nuk dihet asgjë në lidhje me fatin e tij. Kontrollet kanë qenë të shumta në disa qytete por pa rezultat. Kryeministri Edi Rama i vendosi ultimatum kreu të ri të policisë Muhamet Rumbullaku që të kishte sa më shpejt një përgjigje, por kaluan 100 ditë dhe ka vetëm heshtje. Fati i Vis Martinat është mister që nga 11 gushti 2022, brëmin ku ai u shpa dhe u denoncua i zhdukur nga familjarët e tij. Në videon e publikuar ku u shfaq për herë të fundit Vis Martinat, ai shihet i shoqëruar nga një femër dhe ish efektivi operacionali si Jeton Lami, tashmë i arrestuar. Që nga ajo mbrëmje, askush nuk di të thotë se cili është misteri i zhdukjes së bosit të lojrave të fatit.